e smagaft of menën e te. Ishte një amerikan me thullë vetë, shtonë. Pa? Në hipi shtonë ai voti, më shtonë, e në u hedhë. U hedhën që po. Pa? E në bote, daddy, daddy, a jem akrobat, a jem superman, ja bote. Po, se mi është bërshefi. Po, ja bote ai buri, bravo, you are akrobat i lindur, bravo, you are my boy, ja bote. Te djali jem, jem ai forti. Pse u hedhë pishtu e shtu? Po, mirë, ma ashtu duhet me fëmijat. Shtu e shtu? Po. Vot si jem me e kalu me not, shtu, e me shku në kërfus, nuk e se më bërë përshtypje, në e zhon, nuk ka bërë e zhon se ka bërë kush. Do të shpikë rakete që të të bëjë përshtypje ty. Akrobat, pishtu e shtu. Po mirë më rogë gjithë se fëmija është. Kështë e përra ka shonë shpullë që atë e të rapot që një. Kështë Amerikon. Akrobat, shtu e shate. E nuk nështë në e buri. Bëse ka parë raport Amerikanë që është ja kërset një. Po po, të fusin dhe rëndësima të. Po si e muhe, rapi pipi moni atëherës 6 meter në tokë. E se gjithë ku zhën, e si thosh, vishë e refa në unë. I hina në unë një, e vipi. Shgë kove si i bëgjinojt. Kështë e kemi zakonë në fakt. Kështë e bëshë, këtë mërë bashkin të levën të ego. Pse? U hedhe e Amerikanë një bërë, po së mërë. Këmë rrë. Fëjke bërë.